Përshëndetje nxënës. Mirë se po takohemi sërish përmes ekranit. Sot nga lënda e matematikës do të ushtrojmë detyra lidhur me njësinë matëse të kohës, të cilën ju e keni në librin bazë të matematikës faqe 113. Pra, titulli njësisë maksimore është matja e kohës, njësitë matëse, të cilën ju e keni filluar, e keni bërë pra faqen paraprake orën e kaluar, ndërsa sot do të vazhdojmë faqen e radhës, por në fillim do të kujtojmë pak njësitë për matjen e kohës. Pra koha matet me orë, njësia themelore e kohës pra është ora, ndërsa ekzistojnë edhe njësi më të mëdhaja se ora, po edhe më të vogla se sa ora. Ti analizojmë pak bashkë. Një ditë është e barabartë me 24 orë. Pra, ditë natë bashkë ka 24 orë. Një orë është e barabartë me 60 minuta, ndërsa një minutë ka 60 sekunda. Një vit është i barabartë me 12 muaj, gjithashtu një vit ka 52 javë, po një vit ka 365 ditë. Po një javë, sa ditë ka? E dim që ka 7 ditë. Një muaj ka 30 ditë, ndërsa një shekull ka 110. Detyra e 6 me radhë. Të njësojmë 9 orë e 20 minuta plus 3 orë e 55 minuta. Pra, analizojmë shembullin të cilin ju e keni në librat tuaj. Në fillim është bërë mbledhja e minutave 20 plus 55, që bëjnë 75 minuta, dhe më pas 9 plus 3 orë bëjnë 12 orë. Nga këta 75 minuta, mund të nxjerrim një orë të plotë, pra 60 minuta, plus nga 75 minuta, kur i marrim 60 minuta, ngelen edhe 15 minuta. Këta 60 minuta, apo një orë, e bartim e kalojmë tek orët, kështu që 12 orë sa kishim, tani na bëhen 13 orë, ndërsa te minutat na ngelen 15 minuta. Pra, nga mbledhja e orëve dhe minutave, 9 orë e 20 minuta plus 3 orë e 55 minuta, është fituar shuma 13 orë e 15 minuta. Gjathtas njësoj, por tani është bërë veprimi i zbritjes, pra 9 orë e 20 minuta minus 3 orë e 55 minuta, analizojmë shembullin të cilin ju e keni në libër, pra 9 orë është shkruar si 8 plus 1, sepse nga 20 minuta nuk mund të zbresim 55 minuta. Për këtë arsye, një orë është marrë nga orët dhe është bartë tek minutat. E dim që një orë ka 60 minuta, atëherë 20 plus 60 bëjnë 80 dhe tani është bërë veprimi i zbritjes, pra 80 minus 55 bëjnë 25 minuta, ndërkaq 9 orë sa ishin, tani ka ngelur 8, 8 minus 3 bëjnë 5. Pra, nga zbritja e 9 orëve, 9 orë e 20 minuta minus 3 orë e 55 minuta, është fituar ndryshimi 5 orë e 25 minuta. Tani do të bëjmë një shembull nga libri me mbledhje. 6 orë e 25 minuta plus 4 orë e 45 minuta. Pra orët, minutat, shënojmë. Në fillim e bëjmë mbledhjen pra nga minutat. Mbledhim 25 minuta plus 45 minuta bëjnë 70 minuta. 6 orë plus 4 orë bëjnë 10 orë. Tani nga këta 70 minuta, ne mund të nxjerrim një orë të plot, pra 60 minuta, dhe
70 minuta mund të shkruajmë si shumë mbledhur, pra 60 plus 10. Prej këtu, këta 60 minuta që bëjnë 1 orë, i kalojmë tek orët. Dhe tani nga 10 orë sa kishim, na bëhen 11, ndërkaq te minutat na mbesin 10. Pra, 6 orë e 25 minuta plus 4 orë e 45 minuta bëjnë 11 orë e 10 minuta. Marim edhe një shembull tjetër me mbledhje. 10 orë e 15 minuta plus 3 orë e 48 minuta. Pra, mbledhjen e fillojmë nga minutat. 15 plus 48 mbledhim, pra bëjnë 63 minuta, ndërkaq 10 plus 3 bëjnë 13 orë. Tani nga këta 63 minuta ndajmë një orë të plot, që i ka 60 minuta dhe 60 plus 3. Pra 63 e shkruajmë si shumë të mbledhurve 60 plus 3. Nga këtu minutat 60 sa janë, të cilat janë të barabartë me 1 orë, e bartim tek orët. Pra 13 plus 1 bëjnë 14 dhe tek minutat na mbesin 3 minuta. Pra 10 orë e 15 minuta plus 3 orë e 48 minuta bëjnë 14 orë e 3 minuta. Marim edhe një detyr me zbritje. 22 orë e 15 minuta minus 5 orë e 25 minuta. Me që nga 15 minuta nuk mund të zbresim 25 minuta, atëherë 22 orë i shkruajmë si 21 plus 1, në mënyrë që 1 orë ta kalojmë tek minutat. Pra 1 orë është e barabartë me 60 minuta dhe i kalojmë tek minutat. Tani 15 minuta plus 60, pra bëjnë 75. 75 tani zbresim me 45 dhe fitojmë 30. Kurse nga ana tjetër, 21 minus 5 na mbesin 16. Pra nga zbritja 22 orë e 15 minuta minus 5 orë e 45 minuta, kemi fituar 16 orë e 30 minuta. Detyra e 7 me radhë. Të njësojmë 5 orë e 18 minuta herë 6. E dim që shumëzimi fillon nga nishët, në rastin tonë duhet të shumëzojmë në fillim minutat, pra 18 minuta herë 6 fitojmë 108 minuta, tani 5 orë herë 6 bëjnë 30 orë, nga këta 108 minuta është ndarë 1 orë plot, pra 60 minuta plus 48, dhe këta 60 minuta që bëjnë 1 orë e kalojnë tek orët, dhe 30 orë sa kishin, tani kemi 31 orë e 48 minuta. Djathtas e kemi veprimin e kundër të shumëzimit, që është pjestimi, pra 26 orë e 25 minuta pjestuar për 5. Atëherë, pjestimin e fillojmë, do më thonë, nga klasa më e lartë e numrave, në këtë rast e fillojmë nga orët, mirë po numri 26 e dim që nuk plot pjestohet me 5. Atëherë, çfarë do të bëjmë? Numri 26 do të shkruajmë si shumë të mbledhorve, 25 plus 1. Me që rast 1 orë do të kalojmë tek minutat, pra 1 orë është e barabart me 60 minuta, dhe kalojmë tek minutat. Atëherë mbledhim, 60 plus 45 bëj 105, ndërsa tek orët na kanë mbet 25 orë. Tani e kryejmë pjestimin. 25 pjestuar për 5 bëjnë 5, ndërsa 105 pjestuar për 5 bëjnë 21. Pra, 26 orë e 25 minuta pjestuar për 5 bëjnë
5 orë e 21 minuta. E marim edhe një shembull me shumëzim. 6 orë e 12 minuta herë 7. Shumëzimin e fillojmë pra nga minutat. Shumëzojmë. 7 herë 12 bëjnë 84 minuta, ndërsa 7 herë 6 bëjnë 42 orë. Tani nga minutat mund të ndajmë një orë të plot që i ka 60 minuta plus 24. Këtë orën e plot e kalojmë tek orët dhe fitojmë 42 orë plus 1, pra bëjnë 43 orë e 24 minuta. Ndërsa djathtas do të bëjmë një detyrë me pjesëtim. 21 orë e 35 minuta pjestuar për 5. Me që 21, numri 21 nuk plot pjestuhet me 5, atëherë shkruajmë si 20 plus 1 dhe këtë 1 orë e kalojmë tek minutat, pra 60 plus 35. Tani 60 plus 35 bëjnë 95. Tani mund të bëjmë pra pjestimin. 20 pjestuar për 5 bëjnë 4, 4 orë pra, ndërsa 95 pjestuar për 5 bëjnë 19. Pra, 21 orë e 35 minuta pjestuar për 5 është e barabart me 4 orë e 19 minuta. Detyrat që juve i keni të paraqitura në libër, duhet i zgjidhni në fletore. Pra vazhdoni të zgjidhni si pas shembujve që ne ju sollëm. Në ekran, kemi të paraqitur detyrën me numrin 8. Lexojmë kërkesën. Largesa ndërmjet vendeve A dhe B është 553 km. Autobusi është nisur nga vendi A në 13:15 minuta dhe ka lëvizur me shpejtësi 79 km në orë. Të caktojmë kohën e arritjes në vendin B. Pra, për një orë autobusi kalon 79 km. Atëherë të shohim se për sa orë do ta kaloj gjatësinë e rrugës 553 km. Pra, 553 km pjestojmë për 79 dhe fitojmë 7 orë. Pra, gjatësinë e rrugës 553 km, autobusi arrin ta kaloj për 7 orë. Tani nisjen e kemi 13:15 minuta. Bëjmë mbledhjen me sa ka zgjatë udhëtimi. Pra udhëtimi ka zgjatë 7 orë dhe kështu do të gjejmë kohën se kur ka arritur autobusi në pikën B. Pra, autobusi në pikën B ka arritur në orën 20:15 minuta. Lexojmë edhe kërkesën tjetër. Largesa ndërmjet vendeve A dhe B është 756 km. Autobusin nga vendi A në vendin B ka lëvizur me shpejtësi 84 km në orë dhe ka arritur në vendin B në 23:18 minuta. Të caktojmë kohën e nisjes nga vendi A. Pra, për një orë, autobusi kalon 84 km, ndërsa largesa është 756 km. Atëherë, pjestojmë largesën me kilometrat për orë që i ka kaluar autobusi, pra 756 km pjestuar për 84 km për orë, në mënyrë që të gjejmë sakt se sa orë ka zgjatë udhëtimi. Atëherë nga pjestimi do të fitojmë 9 orë. Me që kohën e arritjes e dim, e shkruajmë 23:18 minuta, tani e zbresim me
Urët sa ka zgjatë udhtimi, pra me 9 orë, dhe nga zbritja, do të gjejmë kështu, pra kohën e nisjes. 23 ore 18 minuta minus 9 orë sa ka zgjatë udhtimi, atëherë koha e nisjes së autobusit është 14:18 minuta. Detyra e 9 me radhë. Duke njësuar, plotësojmë. 12 orë e 5 minuta plus 20 minuta, pra mbledhi minutat me minuta, dhe fare thjesht 12 orë e 25 minuta, plus 20 minuta, sërish minutat me minuta, dhe kemi 12 orë e 25 minuta. Sërish mbledhi minutat me minuta, po tani nga mbledhja do të fitojmë 65 minuta, kështu që i ndajmë 60 minuta nga 65, pra dhe e kalojmë tek orët, e kalojmë pra 60 minuta i kalojmë tek 12 orët, dhe kështu do të fitojmë 13 orë e 5 minuta. Rreshti i radhës është me zbritje, 8 orë e 5 minuta minus 30 minuta. Nga 5 minuta nuk mund të zbresim 30 minuta, për këtë arsye duhet që të aprishim orën. Pra nga 8 e marrim një orë, i marrim pra 60 minuta dhe i kalojmë tek 5 minutat. Pra 60 minuta që i kemi marrë nga 8 orë, edhe 5 bëjnë 65. Tani zbresim me 30 minuta dhe fitojmë 7 orë e 35 minuta. Minus 30 minuta, 7 orë e 5 minuta. Sërish e prishim orën 7, si kur që vepruam në fillim, pra i marim 60 minuta nga 7 orë, dhe kështu ora në ngelet 6, ndërsa bëjmë 65 minuta minus 30, dhe fitojmë 6 orë e 35 minuta. Shtu nga dal, arritëm deri tek detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpije. Plotësoni fletore pune nga matematika, faqe 66. Nxënës të dashur, besoj që njësia mësimore ishte e qartë për ju. Me shpresë se ju na keni ndjekur me vëmendje, ju dëshiroj gjithë të mirat dhe ju them që shihemi prapë.